Ehi! Bob! A je mir? Ehi, ehi, unë jam Ganija, Bob! Qërëm? Ehi! Në spitali e, Bob! Qërëm, apo min? Apo koncentrosh poshtë zotin, Bob? Apo koncentrosh burë, ja, ne, ja, knej, se në kajtë e nonën për 30 mjerë, o, Bob? A ne, kam në. Shepa, Bob. Po më nona. Ha? Po më nona, po nuk po mëjë.